Grecia ka shtuar presionet dhe provokimet sa i takon arrestimit të Fredi Bellerit. Mediat greke shkruajnë se kryetari i Komitetit të Përbashkët Parlamentar të Stabilizim Asociimit BE Shqipëri, eurodeputeti i Demokracisë së Re Manolis Kefalojanis ka nisur një vizitë në Shqipëri. Të mërkurën, më 19 korrika i do të kryesojë një mbledhje të komitetit ku do të diskutohet për rrugën e antarësimit të vendit në BE. Më pas ai do të vizitojë qytetin e Himarës, por sipas njoftimit nga Athina, kjo vizit duket se do të jetë tepër provokative. Ai do të bisedojë me banorët vendas për çështjen e pronave dhe shpronësimet në zonën e Himarës, siç duket Athina akoma nuk e ka kuptuar se Himara nuk është zonë minoritare, por është tokë shqiptare. Po ashtu raportohet se ai mund të ketë një takim me Fredi Bellerin në Qeli. Në mbledhjen e Komitetit Përbashkët BE Shqipëri marrin pjesë 28 eurodeputet, si dhe 28 deputet të Kuvendit të Shqipërisë. Çështjet që do të diskutohen kanë të bëjnë me funksionimin e shtetit ligjor në Shqipëri, lirinë e medias, luftën kundër krimit të organizuar në Shqipëri, marrëdhëniet e fshinjësisë së mirë dhe mbrojtjen e minoriteteve. Antarët e Komitetit të Përbashkët do të kenë takime me kryetarin e Kuvendit të Shqipërisë, ministrin e Brendshëm, përfaqësues të partive opozitare dhe ambasador të vendeve anëtare të BE-s në Shqipëri. Sipas një njoftimi lidhur me vizitën, pasi Parlamenti Evropian votoi amendamentin për paraburgimin e padrejtë në vazhdim të kryebashkiakut të Himarës Fredi Bellerit, çështja do të mbizotrojë në kontaktet e Manolis Kefalojanis me kryetarin e Kuvendit të Shqipërisë dhe zyrtar të qeverisë shqiptare. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.